Mirëmëngjes, profesor Plumbi, mirë se ke ardhur në studio. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta. Zakonisht ne takohemi bashkë në këtë periudhë të vitit dhe flasim për një epidemi të mundshme të gripit. Të dhënat në fakt janë shqetësuese, megjithatë pyetja ime e parë mbetet gjithmonë e njëjta. Kemi të bëjmë me epidemi apo jemi në prag të saj? Në fakt, ende nuk kemi të bëjmë me epidemi të gripit, situata është e qetë, po të shikosh të dhënat e Institutit Shëndetit Publik dhe atë kurbën e zakonshme që bëjmë bas çdo jave të raportimeve të infeksioneve të rrugëve të sipërme respiratore, shohim se neve jemi në prag të asaj që zakonisht e quajmë fasha e sezonit normal të qarkullimit të virusit të gripit në Shqipëri. Pra, për të hyrë tek epidemia, besoj dhe mendoj që duhet të paktën dhe 2-3 javë. Dhe ka një shifër që e përcakton epideminë? Pra ka disa indikator që nuk janë vetëm tonët, janë indikator që i orienton OBSH-ja. Neve i referohemi infeksioneve të rrugëve të sipërme respiratore për të konkluduar në qarkullimin e virusit të gripit. Në bazë të dhënave që jep Instituti Shëndetit Publik, java e fundit e dhjetorit dhe java e parë, besoj e janarit akoma nuk kanë dalë shifrat, numri i këtyre infeksioneve të sipërme respiratore ka qenë diku tek 11.000, madje më pak se 11.000. Po të shikojmë krahasimisht me një vit më parë, është rreth 1.000 më pak. Pra, kurbat kanë ndjekur njëra tjetrën, oscilacionet kanë ndjekur njëra tjetrën, por janë më pak raste se sa vitin e kaluar në bazë të dhënave që jep Instituti i Shëndetit Publik. Edhe klinikisht, po të shikosh në urgjencën fjalëvjen të sëmundjeve infektive, në urgjencën e sëmundjeve infektive në QSOT, numri i rasteve nuk është se ka qenë shumë i madh. Pra, nuk kemi shifra ende të sakta, por duhet të them që situata ka qenë relativisht e qetë. Përjashtuar 2-3 ditë e fundit, natyrisht që kanë qenë më të ftohta dhe si thua qarkullimi i virusit në këtë lloj temperature është çik më aktiv, më madh. Megjithatë ka plot janë raportuar 44.000 vetëm në muaj, në muajin që shkoi, kuptohet. Domethënë që janë prekur nga virusi i gripit, 44.000 nuk janë pak, po bëhet fjalë për gjithë Shqipërinë. Nuk besoj që shifre sakt, nuk besoj që do të thotë janë 44.000 raste të prekur nga gripi. Apo fusim dhe ata me virozën e... Jo, të thuash që një person është i prekur nga gripi duhet do e mos të demonstrohet prezenca e virusit të gripit në sekrecionet orofarineale. Dhe duhet konfirmimi nga Instituti i Shëndetit Publik. Është tjetër gjë infeksioni rrugëve sipërme respiratore, është tjetër gjë viroza, është tjetër gjë gripi. Nuk duhet t'i ngatërojmë pra njëra me tjetrën. Dhe kur ju them që fjala vjen java e fundit e dhjetorit ka pasur 11.000 raportime me infeksione të rrugëve sipërme respiratore, i bie që i gjithë muaji dhjetor të ketë 30-40.000 ndoshta, po infeksione të rrugëve sipërme respiratore. Dhe nga këto infeksione të rrugëve sipërme respiratore, deri tani janë, nuk e di se sa raste, po janë shumë pak raste, mos them me 10, jo më shumë se kaq, të konfirmuara me viruset qarkulluese të gripit, kryesisht me virusin e gripit AH1N1. AH1N1 është gripi i ashtu quajtur gripi i derrit, dikur që quaj, që ngelim me këtë emër, dhe i ka ngelur ky emër, po që nuk është gripi i derrit faktikisht, sepse është gripi i njeriut. Nëse, nuk e di pse i ka ngelur gripi i derrit, gripi i pulës e kështu me radhë, megjithatë nga rezervuari, referon në rezervuarit natyral të virusit qarkullues. E kuptoj, edhe Instituti i Shëndetit Publik e konfirmon që është ky virusi që bizotron. Janë 4 viruse qarkulluese, 2 të grupit A dhe 2 të grupit B. Në grupin A është AH3N2 dhe AH1N1. Aktualisht edhe në Europë, mbi 70% janë AH1N1 në fakt. Edhe në Europë është e njëjta situatë, e njëjta përgjigje. Fakti është që të zë AH1N1 nuk do të thotë që ke ndonjë rrezik, domethënë Virusi i gripit AH1N1 është një virus i zakonshëm gripi stinor tash, siç janë dhe AH3N2 dhe në tipat e tjerë. Juve
edhe bashkë kemi diskutuar në kohën e epidemisë së tija, apo të pandemisë H1N1 këtu e 8-9 vjet përpara, pra kur ai u paraqit si një virus kryesisht i ri, tashmë është një virus i cili ka qarkulluar, është i njohur jo vetëm nga organizmat tonë, por do thosha edhe më gjerë se kaq, në kuptimin e mirë të fjalës, pra është virus i zakonshëm i gripit stinor, një lloj si viruset e tjera. Vetëm që është, do thosha, ndoshta pak më shumë i rrezikshëm apo me më shumë komplikacione se sa viruset e tjera të gripit stinor. Ajo që dohet të thoja unë është që tani që ne njohim këtë virus, trupi është i aftë të prodhojë mbrojtjen e vet, përveç ilaçeve dhe gjërave tjera. Veçoria e viruseve të gripit është shumë interesante. Pavarësisht se ne bjem në kontakt këtë vit me një virus, ta them, H1N1 me një nën tip të tij, viruset e gripit çdo vit pësojnë ndryshime të vogla apo të mëdha antigenike. Sa më të mëdha janë të ndryshimet antigenike, aq më e mundshme është që ne të risëmuremi nga i njëjti virus në duke, por me disa ndryshime në strukturën e tij antigenike. Më është lacak edhe virusi. Po, vërtet është shumë lacak. Kështu që kjo është arsyeja pse ne mjekët rekomandojmë që pavarësisht se bjem në kontakt me një virus të caktuar të gripit stinor, pavarësisht se ne për atë virus krijojmë antikorpe mbrojtëse, ne nuk krijojmë imunitet për të gjithë llojet e viruseve qarkulluese në vitin pasardhës dhe rekomandojmë vaksinimin vit për vit, që nuk duket gjë e logjikshme, por në fakt është arsyeshme. Vaksina këtë vit e përfshinte këtë spektër? Po, vaksina qarkulluese këtij viti i përmban të 4 llojet e viruseve, pra është mbrojtëse plot. Ai që e ka bërë vaksinën ose e kalon në formë shumë të lehtë ose nuk e prek fare? Po, nëse vaksinojmë natyrisht ose nuk prekemi ose edhe nëse prekemi e kalojmë në formë shumë të lehtë. Si kanë ecë vaksinat këtë vit? Janë bërë në... Nuk kam ndonjë informacion për mbulesin e popullatës. Ditë ju them që grupet në risk, siç janë të sëmurët kronik, gratë shtatzëna, personeli mjekësor që është më shumë në kontakt me këto, janë vaksinuar dhe në dielën time vaksinimi është ofruar nga Ministria e Shëndetësisë, pra ka qenë free. Ka qenë fare, se kjo ka shumë rëndësi. Atëherë, ju më thatë që nuk duhet ngatrojmë virozën me gripin. Pra, nëse unë në këtë moment jam me ruf, me dhimbje koke dhe mund të kenë një temperaturë, nuk është kusht që unë jam me grip, apo jo? Natyrisht që nuk është kusht që jeni me grip, por nuk është as kusht që nuk jeni me grip. Kjo është arsyeja që ne përgjithsisht personat të cilët në këtë periudhë, pra në periudhën e supozuar të epidemisë së gripit, sepse nuk kemi hyrë akoma në epidemi, kjo nuk thotë që nuk do të hyjmë, natyrisht, por të gjithë personat, veçanërisht fëmijët, gratë shtatzëna, të moshuarit, të sëmurët kronik, i rekomandojmë që nëse kanë të tilla shenja, siç është dhimbja kokës, temperatura, dhimbja e gjoksit, kolla, këputja, anoreksia, të orientohen tek mjeku i familjes për të marrë një këshill apo një mjekim të mundshëm, edhe pse juve dini që për gripin nuk ka një mjekim të thosha specifik, nuk ka një antiviral specifik, edhe pse për H1N1 ka një mjekim që neve e kemi përdorur me shumë sukses veçanërisht në rastet e rënda, por për viruset përgjithsisht nuk ka mjekim adekuat, nuk përdoren antibiotikë. Cili përdorur atëre? Ose tamiviri, ose tamifluja. Tamifluja. Tani, ka diçka që janë disa këshilla si të mbrojmë nga gripi që duken nga njëherë, përveç se janë përsëritse, duken sikur ta mbushin mendjen. Për shembull lani duart. Unë do t'ju thosha, shfrytëzoj rastin të sjell 2-3 elemente të rëndësishëm në raport me gripin. Së pari, askush nuk duhet mendoj që gripi është sëmundje e lehtë, përkundrazi. Komplikacione pastaj. Gripi ka shumë komplikacione. Së dyti, gripi nuk sjell vetëm pasoja në shëndetin e qytetarëve, sjell dhe pasoja të mëdha për ekonominë e një vendi, sepse shumë njerëz të prekur njëkohësisht, shumë njerëz të shtruar në spitale, shumë njerëz me komplikacione, shumë njerëz që përdorin apo duhet të përdorin medikamente, janë kosto e madhe për një vend. Ndaj në raport me dëmet që sjell gripi dhe virusi respektiv i gripit, këshillat duken të rëndomta apo janë shumë të rëndësishme, sepse na ndihmojnë
të parandalojmë maksimalisht preke nga virusi i gripit. Ja ti marrim bashkë me radhë. Lani duart, pse ka rëndësi? Po shumë rëndësishme sepse duke të shtitur, duke prekur tavolinë, duke u takuar me njëri tjetrin, duart janë organi i cili ndotet më shpesh nga virusi i gripit dhe në dorë virusi i gripit jeton disa orë. Ndaj është shumë rëndësishme që t'i lajmë disa herë në ditë në mënyrë që me duart tona e para të mos infektojmë për vete, e dyta të mos ja u transmetojmë të tjerëve. Pastroni hundët me shami një përdorimshe, pra jo me shami cope, por nga këto fasoletat ose kartpecetat që i themi neve. Shamit e letrës. Shamit e letrës, me një përdorimshe. Është shumë e rëndësishme edhe kjo, madje do thosha më rëndësishme se sa përdorimi njëherë që tyre është hedhja atyre në kosht me dhëna jo kudo, për të mos u bërë dhe ajo burim i mundshëm infeksione. Por në qoftë se përdor shamin klasike, kjo është problem, sepse e mban infeksionin atje. Po shamia klasike e mban virusin, sepse ti e mban në kushte të ngrohta, e mban në xhepet e ruan, e konservon për më gjatë. Mbuloni hundën dhe gojën kur kolliteni ose teshtini. Kur teshtini, është shumë e rëndësishme për të mbuluar, zakonisht ju këshillojmë këtë ose atë shamin e letrës, në mënyrë që kur teshtim ose kollitemi të mos përhapim virusin me spërklet e mbështymës. Juve e dini që rruga kryesore e transmetimit të virusit gripit është ajo përmes ajrit, pra përmes spërklave të mbështymës. E kuptoj. Dhe një orofaringsi, apo goja, le të themi, dhe hunda, janë dy organe tek të cilat virusi i gripit shumëzohet fillimisht përpara se ty në organizëm. Pra, aty është sasia më e madhe e viruseve të gripit. Evitoni ambientet mbi populluara dhe me shumë njerëz. Tani mund të jetë njëri që na dëgjon dhe do të hyjë në autobus tani çfarë bëj? Vendosi maskë. Praktikisht edhe kjo është një këshill mjaft e vlefshme. Dhe do të thotë që të shmangim sa të jetë e mundur lëvizjen e panevojshme, e padomosdoshme. Natyrisht, po ti pësh një autobus, kontakti është i afërt, njëri testin, njëri kollitet, njëri nuk i ka parasysh këto këshilla, një tjetër nuk e vendos shamin, një tjetër nuk vendos dorën, pra mundësia për të infektuar është maksimalisht. Jo vetëm në autobus, po dhe në lokalet, të veçanërisht lokalet e natës, këto pra që ka grumbullim njerëzish. Dhe fakti që virusi i gripit stinor, pra neve hasim në dimër, e dëshmon më së miri këtë argument që sa më afërt jemi, sa më në mjedesit të jemi, aq me mundshme është përhapja, apo dhe me shpejt është përhapja apo kontaminimi nga virusi i gripit stinor. Pastaj thuhet ruani një temperaturë qëndrueshëm brenda banesave tuaja, pra e qëndrueshme do të thotë që mos jetë shumë e nxehtë, mos jetë e ftohtë, si është? Ideja është temperaturat e mjedisit mundësisht i ruajmë 22-24 gradë, temperaturat e brendshme. Jo gjithmonë është e mundshme. Unë nuk besoj që kjo hyn tek ato këshillat shumë të rëndësishme. E rëndësishme është që mjedisit e brendshme të jenë të ajrosura. Aerosja e hyn, domethënë aerosja duhet. Të jenë të ajrosura. Aq më tepër tani s'ka as insekte, kështu që mund ta mbash dritaren 10 minuta, 15 minuta hapur së bëj qametin. Nësa kur je i smur, do të qëndrosh në shtëpi dhe kufizon dalje në ambientet ftohta, këtë mos më thuaj mua i smur, pa i smur, jam detyruar të dalë në emision. Po. Por duhet... Po ju jeni vaksinuar, apo? Po, patjetër. Konsumoni ushqime të ngrohta. Unë kam vërtet një këshill... Dhe pini sa më shumë lëngjë. Unë kam një këshill, do thosha, nuk të imja është e baballarëve të mjekësisë, sa më shumë ujë. Sa më shumë ujë. Ushqimet natyrisht të ngrohta, natyrisht janë... Po të ndihmojnë shumë sepse nuk konsumojmë shumë energji për të mbajtur temperaturën e trupit, pra nuk ulim imunitetin në mënyrë artificiale. Uji është, do thosha, ilaçi kryesor për të parandalluar virusin. Të dhem gryka, nuk dhem gryka, pi ujë. Nëse të dhem gryka, ne mund të pim edhe çaj, edhe duhet piri çaj i ngrohtë. Natyrisht duhet pim të ngrohta. Po uji është, do thosha, lëngu më i mirë dhe më i shëndetshëm që mund të ju rekomandoj. Tani, jetojmë në një situatë e cila ka të bëjë me një emergjencë njerëzore, që është situata post-tërmetit. Unë nuk e di nëse kjo situatë gripi është shfaqur tek familjet, veçanërisht ato që jetojnë ende në strahimet përkohshme si çadrat apo kontenierët, po veçanërisht ata me çadra. Ka situata të kësaj natyre për këta banor? Unë si mjek duhet të them që gripi bën përjashtim vetëm për ata që janë vaksinuar. Të gjithë të tjerët mund të ekspozohen ndaj virusit të gripit, të gjithë të tjerët mund të sëmuren pavarësisht nëse jetojnë në çadër, jetojnë në shtëpi, jetojnë ku diun, prapë të gjithë mund të sëmuren sepse kontaktet njerëzore janë të pashmangshme.
Kështu që edhe ata mund të smurë dhe mund të infektohen, natyrisht duke qenë se kushtet e tyre nuk janë optimale, ata janë më të ekspozuar ndaj virusit të gripit, sepse një çadër është e vështirë të mbash me temperaturë ku duhet optimale, është e vështirë të kesh kushte higjienike, është e vështirë të lash duart shpesh etj. Me radhë. Por kanë, do thosha, një fat në thojza, të më falin, edhe juve të më falit, sepse nuk është fat, që janë më pak njerëz, pra nuk janë grumbullime të mëdha. A do të ishte me shumë rrezik nëse ata do të ishin nëpër kapanore të mëdha, nëpër ku diun pallate sporti etj, që të kishin shumë njerëz nëpër palestra, do të ishte shumë e rrezikshme. Por gjithsesi vëmendja ndaj tyre duhet jetë e shtuar, sepse nëse preken, nëse infektohen nga virusi i grupit, duke qenë në kushte jo komode nëpër çadra, mund të bëjnë komplikacione nga virusi i gripit. Ne ende nuk kemi raste të tyre nga këto të ardhur në spital. Pra, ne ende nuk kemi raste të deklaruara për tyre. Ju, në momentin që ju shfaqen rastet në spital, janë përgjithësi raste serioze, do të thonë raste që kanë nevojë për një trajtim më specializuar. Jo gjithnjë vinë kështu, përgjithsisht vinë edhe pa. Përjashtojmë ata që i kanë panikun. Këto të panikut, ndërkohë që ka një porosi nga Ministria e Shëndetësisë, nga shefja e shërbimit gjithashtu, që në rast se do të kemi një rast që vjen nga zonat e tërmetit, pra që është në këto kushte që ju e përmendëm më sipër, të hospitalizohet me përparësi, pra po të mos presim që ai të bëjë komplikacione, por të ta hospitalizojmë për ta trajtuar. Natyrisht sepse ekziston kjo porosi. Po, është porosi. Me që ka një trajtim, po thuaj pak më të është porosi e veçantë, është porosi e veçantë. Në momentin që një i smur me grip shfaqet në spital, nuk po flas për rastin e panikut, sepse rasti i panikut është, domethënë, është i pashmangshëm, megjithatë ju tani keni përvojë dhe të trajtoni dhe ata. Por kur është i smur me gjithmonë, trajtimi juaj është antibiotik intensiv apo shihni rast pas rast? Në radhë parë dua t'i këshilloj qytetarët që me temperaturë 30°, edhe 39°, që zgjat një ditë, 2, ndoshta edhe 3 ditë në shtëpi, nuk është e thënë të vinë në spital. Mund të marrin kontakt me mjekun e familjes, antipiretik dhe lëngje, dua dhe mjedis të ngrohtë. Në rast se kjo temperaturë zgjat mbi 3 ditë, unë i rekomandoj të vinë në spital. Sepse ideja është deri në 3 ditë ti do ta mbash me paracetamol, me lëngje, me po, e mba në shtëpi, pa asnjë problemi. Madje do thosha në vend të paracetamol ndonjëherë mund të jap edhe një gotë ujë dhe ul temperaturën po një lloj. Pra, deri në 2-3 ditë nuk ka asnjë gjë të keqe, madje do thosha është e këshillueshme të qëndrojë në shtëpi. Për disa arsye, në radhë parë epidemiologjike, sepse nuk ja transmeton virusi e gripit personave të kontaktit, në radhë dytë është në kushte më komode sepse është në familje dhe në radhë tretë nuk ka rrezik për shëndetin. Nëse temperatura persiston mbi 3 ditë, atëherë i këshilloj të takojnë mjekun specialist ose të orientohen në spital, të referohen në spital, sepse ka shumë mundësi që të bëjë një komplikacion nga gripi. Natyrisht, mjekimi i gripit në spital në radhë parë është mjekim mbështetës. Mbështetës, do të them, në rast se nuk ka komplikacione, siç mund të jetë një pneumoni, një bronkompneumoni apo një encefalit, nuk ka nevojë për mjekime të tjera. Gripi nuk mjekohet me antibiotik. Komplikacionet, po, sipas rastit. Gripi vetë, jo. Pra do të thotë që ke temperaturë dhe pi në asnjë mënyrë, nuk ja rekomandoj në asnjë mënyrë. Jo, askush nga mjekët nuk e rekomandon, nuk duhet të tentojmë të marrim antibiotik pse kemi temperaturë. Antibiotikët nuk e ulin temperaturën. Antibiotiku ka mekanizëm tjetër veprimi në organizëm. Për gripin në asnjë mënyrë s'duhet përdorim antibiotik. Kjo vlen edhe për fëmijët. Absolutisht edhe për fëmijët. Neve duhet mos të përdorim ose rekomandohet të përdoren antibiotik sipas asajt në rast se ka komplikacione, pra në rast se ka infeksione dytësore. Sepse edhe në rast se bën një encefalit nga virusi i gripit, edhe në këtë rast nuk rekomandohet përdorimi antibiotikëve sepse antibiotiku nuk vepron mbi virusin. Çfarë është encefaliti? Infeksioni i trurit, prekje trurit nga virusi i gripit. Është dhe komplikacioni më i shpeshtë të herë. Që ndodh nga njerëzit tek fëmijët, edhe te të rritur, te të moshuarit kryesisht. Ideja është që kur janë temperaturat shumë të larta. Komplikacionet ndodhin përgjithsisht te gripi në persona me imunitet të ulur, si janë fëmijët dhe moshat e rritura apo smurt kronik. Pra, ideja është që nëse je në këtë lloj situate, pra ke rruf, temperaturë etj, në radhë parë do të takosh
mjekun e familjes? 2-3 ditë mund të rri në shtëpi pa asnjë problemi. Pra, me këto këshilla që japin nëpërmes jush dhe që i dëgjoj të gjithë besoj. Në rast të se temperatura ditën e 2 apo 3 nuk ullet, pra nuk ka tendencë ullet, duhet do e mos të referohet tek mjeku i familjes ose tek mjeku specialist, pse jo edhe në spital, në mënyrë që të jepet ndihma e specializuar. Pra, para se të kalojmë te serumet, kemi ca gjëra që i kemi në dorë vetja. Kjo ka rëndësi. Pa diskutim që i kemi në dorë. Para punës ishte përdorimi i shumtë i lëngjeve, veçanërisht i ujit. Dhe jemi në rregull. Dhe antipyretikët, edhe për antipyretikët, do t'i rekomandoja veçanërisht nënat me fëmijët e vegjël. Deri në temperaturë 38,5. Të mos japin antipyretik. Pse të mos japin? Edhe për të rriturit, vlen e gjitha porosi. Sepse vetë temperatura e rritur e lëngjeve biologjike, kryesisht e gjakut, ka veti të mrekullueshme, qoftë baktericide, qoftë viruside. Pra, i vret vetë organizmi, i vret vetë gjaku me temperaturën mbi 37,5. Sistemi mbrojtës funksional. I vret vetë mikrobet. Në rast se neve ulim temperaturën në mënyrë artificiale, krijojmë terren për të zhvilluar më shumë qoftë viruset, qoftë bakteret në organizëm. Tani, për t'ia ulur temperaturën, është më mirë të përdoret, për shembull, është me 38,5. Një gotë ujë. Një gotë ujë e çon 37,5. Po një gotë ujë e çon 37,5 pas i lloj meraku. Pas i lloj meraku. Apo t'i bëjmë një banjo për shembull. Jo, nuk e rekomandoj banjo. Banjo rekomandoj mbi 39,5 në rast se bën frisone. Pra, unë i rekomandoj të gjithë fëmijët, dhe kjo është jo vetëm këshilla ime, por është dhe eksperienca e brezit tim në përgjithësi. Nuk i rekomandoj as për fëmijët, veçanërisht për fëmijët, pas të rriturit deri në temperaturën 38,5 të mos shqetësohen. Një gotë ujë është e mjaftueshme për ta mbajtur në kontroll temperaturën, por duke mos dëmtuar mekanizmat mbrojtës të organizmit. Ndërkohë, ulja e temperaturës të nxitojmë 37,5, po 38, të nxitojmë të japim antipyretik, neve puna e ujit është prap do të thonë, nuk na jepni dot ujin me kokra? Është më bindë se... Jo, neve është e vështirë të gjesh, si thua, të shkosh pas oreksit secilit. Unë i këshilloj të gjithë të dëgjojnë këshillat e specialistit. E qartë. Doktor, të falenderoj shumë për shpjegimet, për këshillat, për gjithçka, uroj që të takohemi për diskutuar gjëra të tjera. Domethënë, jo gjithmonë epidemi. Faleminderit.